Que hoje protesta për bukën e gojës, feja shkudron me pare dhe veta. O zoti prefekt, ne përmjeti sot qonit tuj, feja pare shkudron me. I te hek dime në ekonomike qimra bia familjeve. Feja pare shkudron me, feja lumëturin shkudron me. Zoti prefekt, ne përmjeti institucionit tuj, theni përgjigje kryeministri të aprogoj vendimin për largimin nga skema e lumosh të qina mirë familjeve shkodrane. Jo, si ka shëtër për qëtë e borët, jo. Jo, shëtë. Vetë ma jep drejten për njim ekonomike, vetë ma nërbërë, dhe të stakon, për që të muaj ma firmosh këtë dokument.